Kur i lashtë flet nën këmbët e kaldrëmit, Osumi rrjedh i qetë si dëshmitar i heshtur i shekujve, bartës i historive të mëdha që nuk mbetën vetëm në libra. Berati ngrihet madhështor, kala e përjetshme e gdhendur në shkëmb ku çdo cep tregon një epokë, çdo gur mban një psherëtimë, një fitore. Kujtimet e fëmijërisë mbeten të gdhendura thellë, hapat tanë të vegjël jehonin mes mureve të bardha të Mangalemit, jehon që nuk shuhet kurrë, një mall i pafund shtrëngon gjoksin në netët e gjata të mërgimit, mungesa e vendlindjes rëndon si plumb. Sytë kthehen pas nga largësia, kërkojnë dritaret e larta, dritën e ngrohtë të shtëpisë amtare, atë aromë të pagabueshme të vatrës ku lindi shpirti. Dashuria këtu ka shije tjetër, aromë ftohje trëndafili, lind nën hijen e portave të rënda të drurit, rritet me shikime të fshehura e premtime të mbajtura me pastërti, besnikëri absolute që nuk njeh tradhti. Gratë beratase, fisnike të mençura, bajnë peshën e familjes me një dinjitet të rrallë. Plot hir e dritë, bukuria e tyre vjen nga shpirti, e pastër, trashëgimtare të një elegance qytetare që nuk zbehet nga vitet, por merr vlerë si vera e vjetër në qilar. Burrëria këto anë nuk shitet në zhurmë. Burrat e Beratit njihen serios, korrekt, fjalëpak e punëtor, të palodhur, besnik deri në frymën e fundit, kur japin besën mali i Tomori tundet, por fjala e tyre nuk thyhet, mbetet ligj i pashkruar në gjak. O Berat, o djepi i historisë, dritë e syrit, kulla e lirisë, një mbi një dritare si yje shkëlqejnë, rrugët e tua në zemër nuk kthejnë. O Berat, o djepi i historisë, dritë e syrit, kulla e lirisë, një mbi një dritare si yje shkëlqejnë, rrugët e tua në zemër më kthejnë. Hey, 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 hey. Tradita nuk des, nuk tjetërsohet, trimëria vlon në gjak, trashëguar brez pas brezi që nga mbretërit ilir, te muret e kështjellës ku çdo gur mban aromë baruti, qëndrese e lirie të shtrenjtë. Asnjë stuhie, asnjë pushtuesi nuk ja nënshtroi dot shpirtin kryengritës këtij qyteti. Krenaria mbetet e paprekur, flamuri ngritur lart në ballë të historisë shqiptare. Gorica vështron Mangalemin matanë lumit, urat e vjetra lidhin brezat, të shkuarën e lavdishme me të ardhmen që po vjen, një dialog i heshtur mes dy botëve që plotësojnë njëra tjetrën. Miqësia këtu është e shenjtë, dëshmitare e një lidhjeje të pastër që nuk njeh distancë, por vetëm respekt e dashuri vëllazërore që sfidon kohën. Nata.